Oțu? Vrădăra. Am vănuat și un părtunise? Cus? Autobuzi, bra? E domin të gjithë sepse ai dinte të bënte të qeshnin që nga fëmia dhe deri tek moplaku, dhe i tillë do të mbahet mend gjithnjë nga publiku që e adhuronte, edhe pse sot fizikisht nuk jeton më. I mirënjohuri i satirës dhe humorit shqiptar Skënder Sallaku mbylli syt në spitalin Nën Tereza rreth orës 3:20 të mëngjesit pas një sëmundje të rëndë. Lajmi është konfirmuar nga vetë familjarët e tij, si edhe Teatri Metropol, dikur Estrada e Tiranës, ku prej vitit 1957 dhe deri në fund të vitit 90 kur doli në pension, Skënder Sallaku do të niste ngjitjen e shkallëve të suksesit, fillimisht si pantomimist në cirk, e më pas si aktori pa diskutueshëm i humorit shqiptar të pas luftës. Çfarë ke bërë kështu? Unë për shembull do t'i them Dardha. Mirë, po Dardha e ka bishtin mbrapa. Prandaj Lulu po i fus në përxhepa dhe heci me kujdes. Skënder Sallaku lindi më 25 janar të vitit 1935 në Tiranë dhe studimet e para i kreu në shkollën Lidhja Prizrenit për t'i vijuar në liceun artistik Jordan Misja, e në fund në Institutin e Lartë të Kulturës Fizike Vojokushi. Pas shkollës ai mundi të kryente një specializim 2-vjeçar pranë cirkut të Pekinit për akrobaci dhe humor. Fillimet si profesionisti kanë estradën e kufirit dhe më pas si clown akrobat në cirkun e Tiranës, deri në vitin 1972, kur cirku u nda nga estrada. Skënderi nuk ju nda estradës, por u bë gur themeli për këtë institucion, deri në ardhjën e demokracisë, kur doli edhe në pension. Por mosha dhe mplakja nuk e ndaluan dot njeriu në humorit, i cili numëron 10 role me pjesë humoristike, të luajtura në televizion, tashmë të çliruara nga dogmat e sistemit monist. Aktori i madh do të mbahet mend edhe për humorin, të qeshurën dhe batutat e tij plot satir, në filmat si Oreksi i Madh, Revolja e Humbur, Gjuetia e Fundit, Cirku në Fshat, Kur Hiqen Maskat, Estrada në Ekrane të tjerë. Për meritat e tij si një artist shumë dimensional i humorit, me një karrierë artistike 60 vjeçare, Skënder Sallaku ka marrë shumë tituj, mes tyre artisti merituar, mirënjohje qytetit, urdhri punës dhe në fund artisti popullit. Ditët e fundit, ndërsa festonte 79 vjetorin, ish kampioni kombëtar i mundjes klasike, përjetoi përkeqësim të papritur të shëndetit të tij dhe pas ekzaminimeve u kuptua se vuante nga tumori avancuar në stomak, i cili nuk u kurua dhe pas 3 operacioneve të njëpasnjëshme. Sipas familjarëve, ceremonia në nderim të tij është menduar të mbahet ditën e mërkurë në hollin e Teatrit Kombëtar, nga ora 11 deri në orën 13. E më pas, aktori të madh të humorit, do t'i jepet lamtumira e fundit në varrezat e Tufinës. Një